gradito. Coleg. Fale. Jo. Shumë do të shkojmë ne. Apo ne u largojmë fare. Pra në varezat e fshatit Reçak, po e shuhim atje që ka vërtet një numër të madh të njerëzve, të qytetarëve dhe të familjarëve, sigurisht por edhe qytetarët të tjerë që shkojnë edhe bëjnë ndërime, bëjnë homazhe tek këta pra të varrosur nga masakra e Reçakut. Vërtet e thashë edhe më herët, ka qenë një prej masakrave më të tmerrshme që kishte ndodhur gjatë kohës së luftës në Kosovë, edhe një masakër që kishte mobilizuar edhe komunitetin ndërkombëtar për faktin që një kontribut i jashtëzakonshëm në këtë rast e ka dhënë edhe ish ambasadori William Walker, atëherë i shefi i OSBE-s në Kosovë, që kishte shkuar atje, kishte parë me sytë vet atë që po ndodhte, edhe nuk kishte nguruar ta quante këtë masakër si krim kundër njerëzimit. Edhe mandej pjesa tjetër e dim çka ka ndodhur, që është shpërndar informacioni pothuajse në të gjitha mediat e rëndësishme ndërkombëtare, botërore, edhe ka pas reflektuar ndryshe komuniteti ndërkombëtar pas kësaj masakre, por edhe pas masakrave të tjera që kanë ndodhur, e dim edhe që kanë qenë vërtet të tmerrshme në disa regione, pothuajse në gjithë territorin e Kosovës. Nga kjo periudhë e tutje kemi tashmë shumë shpesh përvjetor të këtyre ngjarjeve, të atyre masakrave ku ishin vrarë edhe me 10 njerëz. Me që jemi të masakra e Reçakut, po themi që janë 45 shqiptarë, pra fëmi, pleq, njerëz të moshave të ndryshme që janë vrarë në fshat.
Pra po e shohim të ndërruar shikuese dhe krerë të institucioneve kryesore të vendit që kanë shkuar atje dhe po bëjnë homazhe në varrezat të vrarëve, të masakruarve në Reçak 25 më herët është presidenti Osmani, kryeministri Kurti dhe kryetari i parlamentit Konjufca, por ka edhe shumë përfaqësues të tjerë të institucioneve dhe ka një numër shumë të madh të qytetarëve që kanë shkuar për të qëndruar afër familjarëve, por edhe për të bërë nder e homazhe të vrarët, pra të masakruarit në Reçak. Po e shoh edhe Sulejman Kokoçi, më duket që me kamerën e tij ai po besoj që ai është po Sulejman Kokoçi që me kamerën e tij po shkon edhe po xhiron. Edhe sot këtë ngjarje po ishte ai edhe kolegët e tij, fotoreporter, kameraman edhe gazetar të media Hazireka gjithashtu, fotoreporter pra kameraman edhe gazetar të mediave të ndryshme që punonin atëherë edhe për media ndërkombëtare që kishin shkuar edhe kishin dokumentuar këtë ngjarje, këtë masakër që kishte ndodhur pra në Reçak, saktësisht 25 vjet më herët për të rikthyer në retrospektiv për treguar se çka kishte ndodhur, pra në orët e hershme të mëngjesit të 15 janarit, Reçaku u zgjua i rrethuar. Sipas dëshmitarve, rreth orës 6:30 minuta forcat serbe me artileri të rënd kanë filluar të bombardojnë fshatin. Pas ndërprerjes së bombardimeve, forcat serbe janë futur në fshat dhe kanë filluar mandej bastisjet. Masakra në Reçak merroi botën dhe zoi ndërgjegjen e diplomacisë botërore duke u mobilizuar për Kosovën. Tmerrët e shkaktuara në fshatin Reçak sollën në vëmendje të gjithë botën e civilizuar dhe shpalosi të vërtetën rreth planit gjenocidial të ish kriminalit Slobodan Milošević. Po besoj kemi edhe deklaratat e krerëve të institucioneve, presidentes Osmani, kryeministit Kurti dhe kryetarit të parlamentit Osmani, sa po tjena ta gati i dëgjojmë. E thashë edhe ma herët që sigurisht rjedha e ngjarjeve kishte marrë kahje tjetër, sigurisht edhe... Ok, pëmbesim atje, pëmbesim atje. Po presin sigurisht edhe ambasadorin Voker që di bashkangjitet atyre, sigurisht ka për të në dhe ajdi diçka. Është një prej personave që vërtet është jashtë zakonisht i nderuar i respektuar në vendin tonë. A më në filloj? Pa që ju lutëm, hini ma të një vetëm pak, ju lutëm që në nësë pak. Po që e onë është. Më në fillojmë tash. Sot 25 vite pas luftës dhe 25 vite pas masakrës së Reçakut jemi sërish këtu, jo vetëm për të nderuar viktimat e regjimit gjenocidal të Miloševićit, por njëkohësisht për të përsëritur thirrjen tonë për drejtësi. Drejtësia është ajo që i jep kuptim paqes, drejtësia është ajo që i jep kuptim lirisë, dhe drejtësia është ajo që është e domosdoshme për pajtim. Prandaj edhe sot ne jemi këtu, siç e përmenda, për të nderuar të gjithë të rënët, të gjithë ata civil të cilët duarthat u masakruan në mënyrën më brutale, duke kryer krim kundër njerëzimit, pra nga regjimi i Miloševićit, dhe njëkohësisht jemi këtu për të falenderuar sërish ambasadorin Walker, që u bë zëri i të gjitha viktimave në një kohë kur fatkeqësisht ne nuk kishim zë. Në një kohë kur kishim nevojë për mbrojtjen e botës demokratike dhe ishte pikrisht masakra e Reçakut ajo që ndërkombëtarizoi çështjen e Kosovës dhe nëpërmjet zërit të ambasadorit Walker u dëgjua edhe klithma e mira viktimave shqiptare anë kënd Kosovës. Mirënjohje e thellë në emër të gjithë qytetarëve të Republikës së Kosovës, jo vetëm për atë që ka bërë në vitin 1999, pra duke ngritur zërin për të vërtetën, por njëkohësisht edhe për punën që ka bërë këto 25 vite duke mbrojtur këtë të vërtetë në një kohë kur për fat të keq regjimi i Sodom i Vučićit, që është vetë vazhdimsi e regjimit të Miloševićit, jo vetëm që mohon masakrën e Reçakut, por edhe i arreston e i torturon ata të cilët vendosin lule mbi varret e fëmijëve të vrarë gjatë luftës. Lavdi dhe do t'i kujtojmë për jetë të gjithë të rënët për lirinë e Kosovës. Mësë do të lukë. Kësionë në jetë. Well, I... Oh, dear. This is not my first visit to Reçak. I think it's like my
20th or 22nd or 23rd. I come to honor the village of Ratchak. I come to say hello to my friends from the village of Ratchak, some of whom I've known for 25 years and some unfortunately have passed away. And as you can see, I'm getting there as well. This is the first time I've had to come with a cane, but I still want to be in Ratchak every chance I can. I'm glad to see there is this much interest in what happened in the village of Ratchak 25 years ago today. For me, it's very emotional. I hope it's an emotional experience for all people who live and now prosper in the Republic of Kosovo, which is a wonderful story for which the people of this village unfortunately had to sacrifice the men and boys of the village. But what you now have is a Republic of Kosovo, a president, a prime minister, a fully functioning democracy. I'm just very proud to be here and to join with you on this day, which means so much to me, to the people of Ratchak, and to, I think, the whole of Kosovo. So thank you very much for being here to join me in this memorial day to Ratchak and to the villagers. Thank you very much. Po, jemi mbledhur këto pra në 25 vjetorin e masakrës së Ratchakut. Ky është njëri ndër aktet më mizore të gjenocidit të Serbisë, e po ashtu për botën demokratike shënoi edhe vinë kuqe për Serbinë okupatore, e cila i solli edhe bombardimet e NATO-s pastaj, gjë që i hapi rrugë edhe çlirimit të plotë të Kosovës. Pra, pas Ratchakut, e gjithë bota demokratike e kuptoi që gjuha të cilën e një Serbia është vetëm gjuha e forcës, sepse përndryshe nuk do të ndalej lufta në Kosovë dhe masakrat që po i kryen të gjithandej Kosovës. Prandaj, gjithmonë do të mblidhemi këtu, çdo 15 janar, për t'i kujtuar edhe martirët e Ratchakut, po të mos harrojmë edhe dëshmorët të Celtëran në përpjekje për ta mbrojtur popullatën civile të Ratchakut. Lavdi martirëve dhe lavdi dëshmorëve të Ratchakut. Masakra e Ratchakut këtu e 25 vjet më parë, kur vron 45 civil shqiptar, e tronditi si opinionin publik ndërkombëtar, gjithashtu dhe diplomacinë botërore, dhe e bërit domosdoshëm ndërhyrjen ushtarake të NATO-s për ta ndalur gjenocidin e Serbisë në Kosovë. Kur ndodhi masakra e Ratchakut, ambasadori William Walker, si udhëheqës i OSBE-s në Kosovë, erdhi këtu tek fshatarët dhe e foli të vërtetën. Tha, kjo është masakër dhe është krim kundër njerëzimit. E dihet që e vërteta është armiku më i madh i diktatorëve dhe i shovinistëve. Andaj edhe sot e kësaj dite, ambasadori William Walker vazhdon të jetë ndërkombëtari më i sulmuar dhe më i urryer në Serbi, ku vazhdon të dominon një regjim autoritar, me qërast ish ministri i informatave të asaj kohe, sot është president i Serbis. Me 15 janar, në një dimër jashtëzakonisht ftoht, pat ndodhur ky krim makabër, ndërkaq varrimi i 45 civilve ka ndodhur vetëm 4 javë më vonë, sepse ka pasur luftë të madhe për kufomat. I kemi edhe 11 ushtarë të ushtrisë shërbimtare të Kosovës që kanë rënë në betejë për mbrojtjen e trupave të masakruar nga Serbia, dhe ato 4 javë tregojnë që Serbia është përpjekur të deformojë të vërtetën, ta justifikojë krimin, dhe prandaj edhe një herë po e theksoj rëndësinë e të vërtetës nga mendja, sytë, veshët dhe goja e ambasadorit William Walker,
të cilit ne jemi për jetë falënderues e mirënjohës për shkak se në një moment vendimtar historik për popullin ton e foli të vërtetën dhe vetëm të vërtetën. Lavdi gjithë dëshmorëve e martirëve të kombit e faleminderit ambasador Boker. Faleminderit.